فلذلك ذلك كتاب كتابه الله جل شانه صلوات وسلامة يا رب محمد صلى الله عليه وسلم وارجى تمشي لعظم جل وعلا جمهورك بفامين التي بشرط تيسي جربتني هذا ميلي ذا تاجه تباسوين دي تنجي كيمت نقال شمشة الله سبحانه وتعالى نقابلو ارتا جيثا امديت dhe çdo të mirë që kemi e kemi nga ai, prej dhundime dhe begatime, më të mëdha që Allah në ka ndëruar me të pas imanit besimit, ose ai në ka dhënë shëndet, nga se me shëndet njëri ju punon, me shëndet njëri ju falet si duhet, me shëndet të mirë njëri ju agjeron si duhet, me shëndet të mirë njëri ju e kryen haxhin si duhet, Për atë arsye është begati e Allahut. Për të cilën begati nesër kemi më u pyet për madhrisë e Zotit Xhelevala, ai jemi kujdesur për të. Ai kemi ditur vlerën dhe kimetin. A kemi shfrytzuar shëndetin për të adhuruar Allahun? Apo a kemi bërë të kundërt të Zotit Arrit? Fa Allahu Azza wa Jall, thumma la tus'aluna yawma'idhin 'anil ya'im. E pastaj para Zotit Xhelevala keni për të pyetur për Allahun, por mundit se si keni shfrytzuar ato. Ka për pejgamberi alayhi salatu wassalam një hadith të vërtetë. Ni'matani la dhulun fiha kathirun min an-nas as-sihhatu wal-faragh. Dy gjëra shumica e njerëzve se janë në kimet e saj kanë në pronësi. Ajo është shëndeti edhe koha e lirë. Andaj fetarisht e kemi të legjitimuar dhe kërkes nga Allahu Azza wa Jalla për pejgamberin që të mjekohemi, të ruajmë shëndetin dhe të kur të sëmuremi të mjekohemi. Dhe mjekimi i lejuar në Islam është mjekimi me anë të medikamenteve mjekësore dhe mjekimi me anë të medikamenteve fetare. Njeriu duhet të marrë sabërin dhe shkaqet. Dhe ai i cili nuk bën asnjëherë analiza, a i si nuk e kontrolon vetën, edhe të bënë gjëra fatale, a i përposa e merë përgjësin për vetën e ti, apo për të tjeren, ka më më dhërin për atyre që e kam bëjdu vetën me dhërë të reta. Tha Allah ma zërë që e nëvala, kërë ku mi e i di, ku mi në te, nuk e. Mos e hithë një vetën tuaj me shkatrim me tuar të juaja. E ke po vetën që kje ku kremje, e ke po vetën që kje shtrungin në gjoksë, mos merë guximin me punu, mos merë guximin me vëndu, apo me dojnë jashtë, para porosit të kënë në armë me ty edhe me bu analiza dhe kontrola, për shkak se pasaj mundet me pas edhe gjera fatale Allah një rojnë. Andaj, çdo kush me njeve ka obligim me i marë se bebet e mjekimit në ushuru, nga se për çdo smundje, Allah u ka zbrit një jashin për për smundjes dhe plakjes. Nëse Zotë e ka shku me e ku të dhe djetë, blejt puza të reja, parfimus më gjithë ditëm, shmin ka më gjithë ditëm, veç më gjithë ditëm prap plakje, s'ke ku me shku, se kjo smundje nuk ka shërim, për qera smundje, i lumi Allah, e ka nërë shërimin, edhe kemi obligim fetar, me i kërku rrugët e lejuar, shëratike, legjitime, për të mjekuar edhe për të shëruar. Për shkak se dhe më ka thumë për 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 çdo smundje Allah ka zbrit ilaç dhe normalisht nëse e godet ilaç i smundje dhe dhjet kiz Allah me më shuru bërra e bi idhni Allah ka thonë për nga mesam të ardua smundje me lejnë e Zotit Xhelevala se si të prejnë dhe thotë kum haru kur kum bo analiza kum haru kur e kum vizitu mjekun a ka hosh në përmon thirje më mbu vezvese a ka hosh në përmon thirje me shkush donat e mjeku se ka dhe i kështë njerës vezvese di Ama s'paku kontrole e vetën, një janë të tërmujtë, një analizë, thjeshtë, me ditë ku je, ka je, që kishë të vetën, vdekjes në dalë kontrole. Asi o që, po problemo është një mua se vepën edhe me ditë vetë ku je. Që pasaj mos me ndohë gjarje edhe vdekje të papëritura, nga se për do që kemi me më do vari para Allah, për sa u qenë. Rruje shëndetë sa e ki, por kur si e mirë, kontrolohu, ka dhe shuje vetën se ujë edhe shka jetë. Po flasë për medikamentet fetare të duha shënohë.
Na ndodhë të njëra familje të kush mos mu. Edhe kemi të legjitimume, edhe obligim të tarë me edhe ku ilaqe. Forma a para kërkimit të ilaqe të legjuar është me dhonëse dhe ka për të smutin që një shpi. Na mbyt me të nga në hospitalin. Shkojmë ka pas, një herë si të gjemë në kërkujt me i thonë, babën që një smut, nanën, e pjatën, tjetërin, grujën, burin, një herë si të gjemë në kërkujt me thonë, Oni dhe mishin e do, shtini zartë edhe shkuje për filanin, për filanin, për adonin, edhe qoja një fukarat, një për shlis, që ka nevojt edhe thuj që kjo është amanet për ato. Pega me e sem për në nëzirë të ndërrua që matë, dukujt mund t'i duket dhe të fjallë buje, ama këtoj ka thonë a i cili ka full me shmallje, s'ka full me teke, s'ka full që shka full në tisa në loba, ka thonë i dërgullë a loba një hadirë, Shëroni të sëmbuarin tuaj mesa dhe ka, dhe ka plët të raste nga historia islame që njerët edhe me kancer që ju kohën, ju shëru mesa dhe ka. Për cikë një rast pjesë dhe qipë ka ndohë. Ka që njëri pasë një një mamë të dërbërë, po zërë. Edhe të rojë zotë me kancer. I tham mjekë edhe dy orë një jetë. Ata që ti mon posë para shqytimeve mjekësore. Edhe dy jetë e thotë qa që më rëzika, sa që nuk doja të nejë pas me ndruhujem, pas me të minja, veç dim shafsu, po kja shami, dhe ka ura një më dhe një më dhe poshtë në nërë. Në kërë, s'ki qa që me pojnë njerë shumë. Edhe dhe kaluar për një mishtorës, edhe pash një plak, duke kërku më bërdhok të shka, me dhuri nga pojnë nga përti. Po kërkon për shumë litë, edhe një me të mishtorë, e përdhon të mishtorës, Qëko ka mund kjo plak e gjokë tu, e më rëpuzët, i ka tre jetima, i ka dek, edhe reja, edhe djali, thë dhe dhe buri ka dek veç ka të shpirë, thë s'ka pare, e qëka mesin, qëka pishtu gjukin, edhe mi mishit, që s'ka fashin, nga do në fapje qizmin, ajo e merë dhe nja përgjitë do. Ki prej për shumë, da, i da, i da, po, që shumë në fërë, unë e këtë vetë jetoj milioner, jo, se pas në di që po kësi rasti tua, I vjenë shumë kjeqë, i thotë, sa hajë mishë, së gjurë, një mujë, një katër njështë, tre të mjëllë, një plakë, aja të caktonë një, sa kjo ka hajë, thotë për një vjetë, paguja, veshë mos i kalzohë, kësë i plakës, ku që mërë e të nduqenë, kalzohë i më mërë. Thotë, hyrë e plakë, asë ishë për mërë, edhe ndërë mërë e të. Edhe për thotë, kjo për thotë shqitë, ma mas për kalzohë që një e Dhe thot shiri se oj në një loke pisudit s'ka përdova në me mlirë. Po pse e ki të pagu me për kaq kilogram mujë për një bërmizit një vjetë për një sotit. Kjo plaka vesh një fjallet. Që kjo njëri dhe për të ndëgju me fjallë kime për bërë për kaqë. Tha Allah, që kjo që e ka për këtë dhe më ka hekje dhejt. Nëse e koha i për të momentit i brejnë të mua dhe o sot, me e koja se të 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 Thot kjo një sistemi milionirin, thot leqe nuk kanë të qenë timet të trupin, po alëm ka arë një fasfatin gjokës që atë fasfatin të përshkru. Asë për namazde, asë për një islami, për muslimar me kur, që për muslimar. Thot dhe për këtë shpia, dhe për është e nërë. Edhe në momenti me bëtë fakturën e fundit para se me dhe në shpirë. Kur për në shku të njëmu, analizën ka ndonë që lishtë. Edhe për dojë me njëmu analizën për shdë, po i dhëtë njëmu kërësorë, pasaj mundërës, me sigurit e keni nga të ru, personi fjallë të kini përzija në analizët, se të shka së në regu. E puna me zërë keqë, të ka puna në më keqë, me djekë se me djekë. Po dhëtë njëmu edhe një herë në më në gjokin, hajtë edhe njëherë. Tho kërë ka po për sëtë, edhe po me sëtë vetë njëmu kërësorë që gjokinja po shkin, po në firë dhëmë ka të sy, tha, mon me fjeti shka. Tho të në një, ka i po në që të ditëm, Thot, po imë puna së vetë se dinë, të shpija, thot, të po është të rrasë, i pa kryu që ti. Thot, ma në shumë pobre analizën, të këndonë në kejtë punë të thot, shka u po, a ki po së kancer të në fund kime ti, thot, s'ki, asë një pjesë kancerit të lukë. Thot, o malë, po që së në go, vesh më ndërë për ti një kajtarë. Thot, shka që, thot, e pash një plakë me tre jetima, lëshën time, të marrë dhe dhurinja, kushtim për jetimet e vetë, edhe të patë në milioner, kur gjosë më haqohet pasurinja me 2 kg të gjukë mujë, i
fjallë këmë të qunë dhe këmë di një flamë zemër, në gjokës, tha o Allah, largohja brengin që e po këj njëri, që është pa largohja këj brengin e ti dhe të ti për një njërë. Tho dhe këmë di një flamë dhe si që në do. Tho të loj, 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 tho dhe koja, tho të këmë po se për doja se më lartë të së gjurë me tre timba Allah me të largohë së më një kësirë. Dukosh, dukuj mundë më një do pravë, dukuj mundë më një do fjallë. Ama këtë në rastë e fetare të ndërrua gjëmonë, që ka folë, aji që ka kriju ilu një Allah, edhe aji që në kam su, sallallahu aleyhi mosellem. A në i kur, mosën e shë mosën e kanë, e kini një rizmur, grushpi, su vjaqe një kashin, me dhe me një zafë, s'ko po në një që në rohë, 50, a kini po njerëzit, kur të shkujnë në shpitale, në Turkije, në Tirane, Shqipije, milion e jopi, kur vjenë në rëmë, që ti me një pasë të mosën e kanë, po të një zëmë një një mëme lojë, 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 jemi një qëse që që shloqët dhe pasërbja, dhe pasërbja. Andaj, mos e të nëshmoni argumentin fetarë. Mos lulli me argumentin fetarë, merë me medikamentin që të ka thonë Zoti, edhe pika me zëmë, edhe ka me pas sukses. Po nëse s'pas sukses, po Allah i pas e ka dojë e më nëshmoshë, ti s'u shqyush me zëmë. Ti du shme mas e kemën, a shloqë ajo, së shumë dorë tonë dhe asë bërdeme. Ka shumë më pojë, halë, sa të kuaja e moshën, për mërë se cilës, me lejnë Allah më sotëm na, ishë në lojmë të sëmurit tonë, ose ma pakta, i arifojmë sëmurje me lejnë që për të gjithë dhe vatë. Jemi të vendishëm që, për ando dhe në dhejnë të papërishme, së të kemi një korin të tërnavë për dhejnë, baba i tjo është avarëve, të tërnavës, gazmeri dhe të këtë sermoni, korin është mas që mas, që që mërja fajnë gjumon e du të jetë, edhe dytë është, jemi të njoftum dhe di të gjithë që ka të rjetë edhe ishë mufti u Lidvinis të Preshevës i kërë FND Limani. Dhe unë e logaritë i borçë, me i thonë disa fjallë për fundë, borçë për vjetë si hoqë. Edhe për ka vdekë, hoqëa i fshatë të tonë, mëlla bagjidi alojmë shumëtë, kompaj special gjyve. Kur ka vdekë më ratani, kompaj special gjyve. Por më dha me i këtë një logaritë që i kërë borçë, disa minuta me thonë disa fjallë. Evandia, Allah në qëroft, shkohë në fillore ka për mungim. E pastaj, ka vërdu shkollimin e lartë në Damask. Pastaj, pas kryjës në shkollimin e lartë në Damask, me në shejtë në kumë shamë, u këthy edhe ka hyma në Melike, në gjamin e parë, pra të fshatë mushtranë. Pastaj, pas që të gjithë në shëmë që, më u bo kërëtarë i shqilë të pasisë në mërë në Preshevë. Dhe ka qëndru dy mandate. Ato dy mandate, si pas pasaj që më e këmpa dhe si pas pasaj që ka të shkua dhe vetë në fëtiu, i nëmi pasore të rëtër me vëndë në dyqë, është mundu maksimalisht me realizu një projekt që ka qenë duki, po të kush ka dosh një ashtur këtë projekt i edhkojnë përmes komunizmit edhe gjithë të tjera. Të gjithë për dëvarë një prato ke pa mundu me erinjohë këtë projekt, po a i ka thonë, unë e me qenë mufti pasisë dame, edhe mos me realizu këtë projekt për mesë të rëroj. Qëka është e projekt, që ato roj që ka vetë hala dhe të vëzis, se a fëzë gjatijës edhe o gjëvarë me tjera o a i qëllon, unë e kumë e i ujim edhe kanë me bia të roj. Edhe për një me, edhe të shumisa gjëvarëve, se ka pas këtë mendim, se ka pas me lukinja vogull, me dresjes ka nevoj, ka këm gull, po fikrin e ato edhe darës të sotë që një vana me dreseja u hapë, po është e hapër dhe me lejnë allo të kubet në hapër. Sa të duje sotë që një vana, këti? Me nëzi, ajo shumër mull nga këtë dë njohë, me fasi, duke e lënë këtë bukurin që e shënësë të lukina. Gjitha që ka qenë profesor të një dhe se gjuhu sa hapër në medreseja. Kure që në hapër të të rrua shumë dhe mësu në Medine. Edhe unë e di sa është e pështirë gjuhu arabe, e sa është e pështirë dhe gramatika asoj. O dhe fikët e vendia ka qenë prej hoxhëvarëve që mësë mirë i lugi, e ka di gjuhu arabe për dhe gramatikin asoj. Se gjithë të hoxhëvarë për kusve ka marë kuzimin me dhonë, lëndër e gjuhës arabe në në nëse, se u dorë të një shushit regullat e gramatikës. A i kërë ka vërë. Sa është të pështirë dhe nuk është e gjithë të shumë të kuton. Dhe ka qenë prej gjërëvarëve që i ka kuptu mësë mirë mesele fetare pra të fejtë sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pasaj ka qenë se bërë kërësur në homë dhe
krenuar. Je stafë në përshim, pasta e dhe drejtori shqoqë zëmëzë, edhe shumë gjërë tjera, dhe cilë ati ka përkru mirë po, ka që kishtë e posjet, edhe për fund, a i ka qenë njerë si na, a i ka buga bime si na, ka qenë në mjena si na, andaj i lusim për të gjegë mara, të metat nga vinë të Allah me amurru dhe me afar, zotë gjithë e shërë mu me bashkëm me njerë të mirë, nësa familjarë dhe të shërë mirë, që Allah të gjemë sotë dhe gajret, andaj në të marim si, se vdekja vjerë me fas, edhe në nuk e din kur kam e nara. Për gati din për këtë takim, i cili nuk është takim i letë. Barë për Allah, një volëm të në kërmën në mësumënë, më në farë një vajatë në fi nga putu, nga se metëm, hëstë të fërë një volëm në nësë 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 në